10 km nga qyteti i Shkodrës, sot një nga qendrat turistike më të vizituara në pjesën veriore shqiptare. Është ky fshati Velipoj, sot një nga vendet më tërheqëse për turistët. Plazhi Velipojës me ujin e tij të pastër e të kthjellët të ndërthuret me gjelbrimin e pishave që pushtojnë gjithë bregdetin. Ky peizazh i bukur bën për vete pushues të shumtë çdo vit. Për pushuesit, plazhi i Velipojës ofron rehati dhe siguri. Madje, për shumë nga ta, ky plazh mbetet i preferuari. Unë jam nga malësia madhe Kopriku i Shkodrës, jam banim në Norvegji, po bëj rrët 32 vite që jam atje, jam shumë me pritur në zonën teme, kam knasit madhe që tjetoj edhe dhe vi edhe të punoj këtu, me gjithë se kam shumë vita nej. Vire qdo herë tu, ka rrët 15 vite që jam këtu. 15 vite, më përgjen, kom shedit gjithë Europën, kam kanë Spanjë, Mallorkën, Greqi, pus kom kanë, por më përgjen vendinja eme. Jam i vjetën mosh, dëshirë eme është vetëm këtu. Për ata që duan të relaksohen e të shiojnë një pije të freskt, shumë afër detit ndodhen edhe bare të shumta. Beach bar jonë përnat ma shumë me pjesën e plajit, po dhe dorkave ka tri që vinë na frekuentojnë me muziken që kena pijet alkoholike. Këta janë freskusen përgjësi. Keni muzikë gjatë ditës e gjatë natë? Gjatë ditës, dhe ka ora 12, sepse regullë është dhe 12 natë, shu është ligji që është në... Qysh po freskohen për shuesit në këtë ditë ka është në zetë? Plajë është në mojë mirë, nuk se besaj se ka në bregdet më të mirë Shqipnia se Velipoja, ndaj që për çmime që i ka relativisht krejt lira, edhe përbalushme për çdo pushues, por edhe ambienti, pastërtia, këtë rralla shumë më organizu me pjesa e plajët edhe bregdetit të Velipojës. Ashtu si që tash pushues të dojnë, ka njerë më fresku edhe përveç plajët edhe me pije të ndryshme, qka ofroni ju? Ne ofrojmë koktejlet, zakonisht tonë beach barit i kojnë, po edhe ne mundona me saju një specialitet, si cili prej ushe ka, pa të shimë. Po, asë diskutohet. Ne kena një një mbërtyne që quhet Pink Lady, bëhet me të barë bëjet, me gin, me limonik. A e preferojnë kosovarët? E preferojnë shumë, si do mas qikat e juja e preferojnë shumë. Po pse? Hajde të shumë. Hajde të shumë. Ta kërkoj edhe unë e këtë pije. Oke. Bashku du me ditë për që të përshtypjen që the për vajzat që e pëlqejnë shumë. Mizi po presë me shiu e dhone. Wow! Te e bëri mirë! Një ndërvajzat e Kosovës edhe o, nështova në listë. Faleminderit shumë për këtë pije. Një nga hotelet më të vizituara në Velipoj është Arda, stafi të cilit mirëpriti ekipin tonë. Hotel Arda dhe Qetësia ofrojnë për klientët kushte shumë të mira, pasi edhe dhomat edhe ambientet e tjera janë super luksoze, ku kanë komoditet edhe gjithçka tjetër që ofrojnë ato e bajnë edhe klientët të ndjenë të kënaqur edhe si në shtëpinë tyre. Më tepër kemi nga Kosova, por janë edhe nga vende të ndryshme, pasi për shkak të ndoshta edhe të marketingut edhe kushteve të mira që kanë pasur edhe nga klientët tanë, atëherë kanë ardhur duke ushtuar dita ditës edhe vit ndër vit edhe klientela ka qenë më e madhe, duke përfshirë këto shqiptarë të diasporës ose edhe të huaj. Siç e cek edhe më përpara, ato janë si familja jonë, jihemi shumë mirë, aq më pak kur ndajmë momente, kur marrim informacione për jetën e tyre, për knasitë edhe për feedbacket pozitive që na japin për hotelin. Ndërsa për ata që duan jetën e natës, Velipoja ofron zgjedhje të shumta.